Ma të doptit kush nga dollën? Kush nga dollën ma të doptit? Ma të doptit nga dollën hajmanat e lapsit, edhe hajmanat e gojës, edhe hajmanat e gjuhës edhe të letrës, këto nga dollën ma të doptit, të cilët u ban, razi, u pajitun, me akthi shpinën historijës islame edhe ndodhive të qarta, edhe ndodhive të shkuar, të shkruara pasër, i akthi në shpinën e u lidhen për lapsin e anmijgjëve. Të kësaj historie të bukur islame, duke fillu prej ditës së parë për shtrembimin e sendeve historike, edhe i dulën anmikut në krah. I dulën anmikut në krah, por me një mjeshtri që para teje u shpallën miq, duke thënë se islami është një fe e mirë, duke thënë se islami në Kur'an ka sendet mira. Jo është i mirë kejt, po ka sendet mira në ta. Duke thënë ato se islami ka ardhë në këto viset tonë, na ku jemi këtu, edhe ma gjarë në këto regionin, në këto troje këtu, ka ardhë me dhunë. Duke thënë ato se këtu në e kanë pru neve Osmanlit islamin me dhunë dhe me dajak. Duke thënë ato se shqiptari e ka pranu, si shembul, shqiptari e ka pranu islamin për një setre. Ka thënë, ama jap një setre sultanit për pranu i fejën tonë. Duke thënë një shqiptar se unë për pranu islamin, fa ka mundësi që ti ma i përsh disa trohat milit që familjës teme ti baju një buka që e dikush me dhunë, dikush në përmet janë i qerve send palidhje, dikush në përmet janë i qerve, dikush në përmet dajakut, e dikush në përmet sokakut, dikush në përmet robnijës, e kanë pranu në shqiptar të fejën. Sa bajat është kjo pun, sa kjo sasht e vërtet, sa kjo s'ka lidhje me të vërtetën fare. E po mirë, argumentet e vërteta, a ka mundësi hoxha me afru? Po ka mundësi, po a ke mundësi ti me ndëgju dhe me qenë gati me i pranu me njëherë, se unë do t'i afroj thjesht, jo me data, që ta komplikoj sendet, po ta thjesht, që ti si fshatar i rëndom t'i kuptojsh me njëherë ato, edhe t'i mirësh me vete, se sa është e vërtet? Po ta pranu në shqiptarët islamin me dhunë, e do të thotë kjo ju kishë ndodhë maj spari bulgarëve. Përshka këse Sultan Murati ka kalu para se të vjenë në Kosovë në për Bulgari. Këta do të kishin hangër bulgarët. Po të këshen me dhunë, këta do të kishin pa maj spari, do të kishin shiju Macedonët. Këta do të shiju, do të kishin shiju maj spari sërbët. E do të, jo shqiptarët, kjo do të thotë, kushtot se me dhunë shqiptarët, më njëherë pranonë, se shqiptarve ju ka flet dajaku mas mirin shpin. Këto kanë qenë pra, jo matrimat, këto kanë qenë, jo matrimat, po kanë qenë matusa prej keve. E trimat si bulgarët, edhe slavët me një fjalë, s'kan pas mundësi sa ato trimni ative si ka leju me pranu. E unë po të pisë kështu pra, në kohën kur ka ardhë islami këtu, kush ka qenë mbi plet me shardë di poshtë e një nalt, a shqiptarët kanë qenë atjerëm? Kush ka flet në grashtin e hajvanëve dusharu plepa 3 muaj pa la? A ti ke flet dikun, a dikush ka flet të ti? Dikush ka flet të ti. Pra, shqiptarët kanë qenë ai populli i cili kanë qenë në kryen e dhomës edhe të mezhlisit, i kanë pas kuvendat edhe parlamentet edhe departamentet e veta dhe në fjalien plaku të ogjaku, ti atjet e dira rriri se ala 14 vjet i ki. Leç të vendosin, ato që i ka darë me pru islamin këtu, me këto dhoma janë taku, jo me ato në ngrashda gje. Ato s'kan pas shije për këtë punë se që ka pëndodh. I vetëmi popull, i cili ka pas shije se që ka pëndodh. I vetëmi popull, i cili ka pas vetë dije në atras. I vetëmi popull, i cili, si popull ka qeni organizum me di që ka pëndodh në botë. I vetëmi popull që në shekullin të tërë, i ka pas anijet e veta që kanë shku në Skenderi, edhe kanë shku në Tarablus, edhe kanë shku në Sham, edhe në Beirut, kanë shku në Brigjet e Sirijës, edhe kanë shku në Përsaid edhe në Arish, ashtë populli shqiptar. Për atë a i ishte një populli organizum, i vetëdijshëm se çka duhet me bërë. Mu për këta shqiptarët janë musliman, ato për këta kanë pranu islamin, se po të ka me dajak, malazezet moti ishin musliman, evlija ishin bërë për atyje. E ku ishi që i keti për rrët. Të janë sendet të mykta që i shpal historia Beogradit, edhe Beogradjanët pastaj kanë arrit me deportu në mendet e voglat e historianëve ton, edhe me upagut ndoshta me një mënir, edhe me shkrujt kësi sende se neve na i kanë lën tash me dhun, edhe ketë ide për krajnë edhe një pal e shqiptarve të cilët kanë fen tjetër, i kanë këmblën kalindili,
ose i kanë kiblën kapërën në ndili, edhe këto janë të përkrar, edhe mdokët se po dalin të punëtorë të zelqëm për futjen e kësaj në radhat qera të mendimit. Që ato që i thojnë, këtu ka arfeja me dajak e me lësë, pytni. Ju pytni, unë e di që ju s'ledhoni fare, unë e di që ju s'jeni as lapsit, as letras, as vijes, as... Unë e di këtë punë, se unë jam i këtuit, unë kam bi këtu dhe jam rritë këtu. Pytni thuj. U shë ka që islamin në Indonezije dhe në Malezije dhe në Filipin. U shtria islame? A ka ndodhë dhe njëherë? Pytni ato. Thuj, me dajake, me shpatë, ku shë ka që islamin në Nigeri? Në vitin 1924, në Nigeri kanë qenë 12.000 djemë musliman edhe gra. Kejtë së bashku 12.000, tash janë 81 milion musliman. Kush ka luftua gjë? Pytni. Kush e ka që islamin në Afrikën Jugore? Në Johannesburg, kush e ka që islamin? Pytni njerëzit. Se këtu të na ka shtipje për këtë qeshtje dhe podalim. Shpalje pas shpalje, qitet pas qiteti, e mira Allahu Gjelle Gjelalu ka arri dherë të na, edhe ajo do të arri në diri në skajnë.